njëherë, çfarë mund të dim në lidhje me këtë histori më tepër? Rudinu do ta shpjegoj ashtu. Pa filluar të pyesim pse dhe për ç'arsye. Patjetër, unë do ta shpjegoj që nga sipas gjithë informacioneve që kam marrë, sepse edhe në kërkesën për vlerësim të masës sigurimit për 43 vjeçarin, babain e 15 vjeçares, janë vetëm deklarimet paraprake të tyre. Gjithçka ka nisur në shtëpi. Babai ka parë komunikime të shpeshta me vajzën, nuk mësonte në shkollë, nota shumë të ulta dhe ka filluar t'i kërkojë llogari. Për shkak të një ndërhyrje kirurgjikale që vajza kishte bërë të paktën kur ishte mos gaboj rreth moshë klasës së 3 ose të 4, ajo ishte le të themi më përgdhelura e shtëpisë. Për shkak të rezultateve të ulta në shkollë, babai fillon t'i kërkonte llogari dhe i thotë që duhet të shkëputesh nga celulari sepse porri shumë në celular. Në një moment ai ka marrë celularin dhe ka parë disa biseda jo të hijshme për moshën e saj me një shoqe, të paktën kështu emri ishte shënuar, emri një vajze. Babai ka filluar t'i kërkojë llogari. Ka hasur në rezistencën e të bijës, ka pasur një debat në shtëpi, ka ardhur dhe bashkëshortja dhe kanë diskutuar në lidhje me këtë histori. Babai ka vënë një kusht që në rast se situata dhe historia përsëritet, unë do të ta marr celularin. Sërish pas disa ditësh është përsëritur po njëti diskutim, po njëti debat me familjarët dhe vajzës i ati i ka marr celularin. Ajo është ankuar te ajoma. Dhe ka pasur dhe një diskutim mes dy bashkëshortëve në lidhje me këtë histori, pse duhet i merrte celularin vajzës. Dhe bashkëshortja ka shpjeguar që shikoi se i kam gjetur disa mesazhe, i kam parë disa mesazhe dhe komunikime të cilat janë me përmbajtje jo të dur për moshën e saj. Dhe nuk duhet të shoqërohet me grupin shoqëror me cilën ajo rri, sepse nuk janë njerëzit apo grup mosha e dur për të shoqëruar. Kjo e ka revoltuar vajzën, duke qenë se i babai ka filluar, i ka marrë celularin, nuk ja kthente më, nuk do e linte që të dilte nga shtëpia, sepse do duhej të përkushtohej dhe të mësonte në shkollë. Në një moment, kur ajo ma ka shkuar të fliste me 15 vjeçaren, ajo ka thënë që mos ma përmend babai, sepse më vjen për të vjell. Dhe nona e ka pyetur se pse, çfarë ka ndodhur, çfarë të tha, pas një debati me tona të ashpra midis babai dhe 15 vjeçares, ajo i ka treguar nënës fillimisht që babai më ka abuzuar seksualisht para 4 vitesh, ndërkohë që herën e fundit ka ndodhur 2 ditë përpara sherrit. Nëna ka shkuar më herë t'i kërkoj llogari bashkëshortit në lidhje me këtë historinë dhe ai ja ka mohuar kategorikisht, i ka thënë kjo nuk është e vërtetë, nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Dhe unë kur i ka thënë në marrëdhënien tonë s'kam pasur asnjëherë sekrete me ty dhe s'kam si të bëj një gjë kaq të rëndë. Merakun nënës, shqetësimi nënës në patjetër, e gjendur përballë dy versioneve të ndryshme, një version që ja thoshte e bia dhe versionin tjetër që ja thoshte bashkëshorti, i ka sugjeruar vajzës të fliste me psikologën e shkollës. Më njëherë apo vajza ka shkuar dhe ka folur me psikologën në shkollë, psikologja ka lajmëruar automatikisht strukturat e policisë së shtetit dhe më pas nënën që të vinte të merrte vajzën. Pas marrjes së denoncimit, policia ka shkuar dhe ka bërë automatikisht ndalimin dhe shoqërimin në drejtorinë vendore të policisë së Durrësit të 43 vjeçarit. Ai ka dhënë deklarimet e para dhe ka mohuar kategorikisht. Madje në një moment edhe në sallën e gjyqit për vlerësimin e masës sigurimit, ai ka pranuar që e ka goditur vajzën me një shpullë për shkak të rezistencës dhe kundërshtimit të saj, që të mos jepte telefonin, që të mos i binde urdhrave të babait, por mohonte kategorikisht që kishte kryer marrëdhënie seksuale me të bijën. Në gjithë këtë diskutim që është bërë, vajza është dërguar më pas në spital kur është kryer ekzaminimi. Nëna ka telefonuar oficerët e policisë gjyqësore, sepse ajo e ka shoqëruar hap pas hapi, dhe gjykatën për t'i vënë në dieni dhe ka shkuar së bashku me të bijën edhe për të dëshmuar përballë trupës gjykuese që vajza nuk është e abuzuar. Nuk është e vërtet, pra akti ekspertimi vërteton komplet të kundërtën.